autor tashmë i 4-5 marrëveshjeve me Serbinë. Kemi marrëveshje për letrën e njoftime, ka autorsinë e Kurtit, nuk është trashëgimia e 20 vjeçarit të fundit. Kemi autorsinë e tabelave të veturave, është trashëgimia e Kurtit, nuk është trashëgimia e 20 vjeçarit. Marrëveshja për energjinë është nënshkruar prej Kurtit. Kur po thonë nënshkruar janë të dakorduar prej Kurtit. Plani franco-gjerman, plani zbatimit, të gjitha kanë autorsinë e zotit Kurti. Nuk mundesh me u fut në dialogun e Brukselit me pretendimet që nuk kime dhon kur gjo e kime marrë gjithçka. Me fut Kosovën në këtë tension me gjithë miqtë e armiqtë gjithandej ku i kemi, dhe tash me thonë që unë s'kam faj dhe gjithë jam bo. Me gjitha situata është faktike. Situata është faktike. Shka të duhet të bëj qeveria Kurti në këto momente, kur kemi thirje të ndërkombëtarve, veriu ne kemi të tensionuar, tre policë kosovar janë të kidnapuar nga njësit elitet sërbis brenda teritorit të Kosovës, si pas informacioneve që pojep qeveria Kosovës zyrtaresht. Edhe masi u lidhëm të policët, nëse ju kujtohet ditën kur ata u kidnapuan, policia Kosovës tha që kjo njësi ka vrejt njerëz me maska në kufi, edhe kanë shku me kontrollu situatën si është aty, edhe aty pastaj janë kidnapuar nga Serbia. Sot, zoti Kurti tha që këta tre policë janë kidnapu duke ngrën bukë. Unë nuk e di kush po rran, a zoti Kurti, a policia. Mund të jenë deklarata gjithanda ndoshta pa konfirmuar në fillim. Jo, jo, është po kush i ka dhënë ato deklarata? Policia e Kosovës është deklaratë zyrtare jona. Ose ata kanë mundur të jenë duke ngrënë bukë? Kanë parë, janë quar ndoshta në këmbë për të shkuar. Jo, jo, po nuk është ky rrëfimi. Nuk është ky rrëfimi. Rrëfimi fillestar është policia e Kosovës ka pa njerëz me maska, ka njoftuar për përforcime. Po, po. Dhe këto përforcimet, kur kanë shku, e kanë po që policët tanë nuk janë aty. Sot tha janë konë të hongër buk edhe janë rrethu me 15 persona. Nuk e di çfarë instrumentalizimi aty në tre policëve është kështu i situatës të në. Nuk e di çfarë përgjegjësie ka ky kryeministër për deklaratat që. Në që po i shfrytëzojnë këta policë? Absolutisht, Kurti dhe gjithë autoritarët, instrumentet e shtetit, që është policia, vazhdimisht i shfrytëzojnë. Jo në rastin konkret këta tre policë. Po këta s'ka se si të shfrytëzoj sepse nuk i ka aty. Ai mund të shfrytëzoj me bloku dialogun. Situatën e tyre, gjendën e tyre. Me bloku dialogun për lirimin e tyre, as kët nuk e bëri Kurti. Sa do të rrohej ta shumë mirë ishin ata në burg. Kënej po i thot të kidnapum, kënej po shkon po i viziton në burg. Megjithat, nuk thasë. Es ju merr avokat sepse janë të marrë të burgosur politik. Është një qmenduri e veprimeve, të cilat nuk qojnë askund, edhe nuk ka asnjë përfitim Kosova këtu, përveç që lajkave ndoshta në Facebook, e duar tërkitjeve të njerëzve që e kanë plot zërin fjallën dinjitet e ku e dihune se qka, mirë po kur vje puna me u... A është dinjitet? A është dinjitet kjo që... Unë nuk e shohë. Në ngullën pra të kërkohet që të shtirë së më e të verin, ndërkohet që...